Zyra e Zëvendës Kryeministres njoftoi të gjitha subjektet elektorale që të telefonojnë në numrin 068-80-444-33 për çdo rast të përfshirjes së administratës dhe policisë së shtetit në veprimtari të paligjshme në ditën e zgjedhjeve dhe gjatë procesit të numrimit. Ledina Mandia apelon për bashkëpunimin e të gjithëve për një monitorim të paanshëm e trajtim të barabartë të kandidatëve e partive në procesin elektoral, por dhe me qëllim mos përdorimin e administratës dhe policisë së shtetit për qëllime partijake. Objektivi janë zgjedhjet e lira të ndershme dhe demokratike, të denja për një vend antar të NATO-s dhe që aspiron të pranohet me të drejta të plota në Bashkimin Evropian, thuhet në njoftimin për median, i cili nuk ishte i vetmi nga zyra e Zëvendës Kryeministres. Krahas numrit për subjektet politike, Task Force ka vënë në dispozicion të qytetarëve edhe një portal për denoncimet. Gjendet në rubrikën Task Force për zgjedhjet 2017 e aksesueshme në faqen zyrtare të Kryeministrisë. Qëllimi është sërish referimi i rasteve të përfshirjes së administratës së Kryeministrisë dhe institucioneve të varësisë gjatë fushatës zgjedhore, ditën e zgjedhjeve si dhe gjatë procesit të numërimit. Task Force zhvilloi të premte mbledhjen e saj të pestë për planin e masave operacionale për mbarvajtjen e procesit ditën e zgjedhjeve. Ky grup ndërinstitucional funksionon në bazë të vendimit të Këshillit të Ministrave të 1 qershorit për marrjen e masave dhe monitorimin e veprimtarisë, sjelljes apo përdorimit të burimeve njerëzore, financiare dhe logjistike të administratës shtetërore gjatë procesit zgjedhor. Task Force do të jetë grupi që do të monitorojë dhe koordinojë ankesa të ndryshme të referuara nga subjektet politike ditën e zgjedhjeve. Për disa ministri u caktuan masa të posaçme për të dielën.